Shtë vjetë të 7% e qytetarëve të Maqedonisë dëshirojnë që vendi të hyjë në bashkimin evropian. Kjo dëshmuan analizën e Institutit për Demokraci Societas Civilis. Megjithatë, ajo që mund të vërehet në këtë analizë të realizuar në periudhën nga viti 2014 deri në vitin 2016, është se kjo mbështetje ka tendencë rënje. Sipas profesorit Ivan Damjanovski, i cili ka bërë përgatitjen e kësaj analize, arsyeja kryesore për rënjen e mbështetjes është kontesti për emrin me palën greke. Tokmu blokadat e kështë prizligu. Pikërisht blokada që del nga kontesti me emrin, e cila njëherazi është blokadë ndaj gjithë procesit integrues, është arsyeja kryesore për rënjen e mbështetjes. Prandaj them se ka një korrelacion të qartë ndërmjet kredibilitetit të procesit integrues të Maqedonisë dhe mbështetjes për antarësim. Në pyetjen se kush do të ishte partneri më i mirë i Maqedonisë, rezultatet dallojnë në varësi të përkatësisë etnike. Kështu, 32% të shqiptarëve konsiderojnë se partneri më i mirë është Bashkimi Evropian, ndërsa 28% konsiderojnë se partner më i mirë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në anën tjetër, 30% e maqedonasve konsiderojnë se Rusia është partneri më i mirë i Maqedonisë. Megjithatë, përbashkët për të dy grupet etnike është në mbështetja lartë për antarësimin në BE. Rreth 26% e qytetarëve konsiderojnë se Bashkimi Evropian do të ishte aliati më i mirë i Republikës së Maqedonisë. Por është interesant fakti se në vendin e dytë gjendet Rusia me 25%, ndërsa 17.5% e të anketuarve konsiderojnë se aliati më i mirë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndryshe, kjo anketë është realizuar në 1100 qytetarë në nëntor të vitit 2016. Tendencat për rënje të mbështetjes për antarësim në Bashkimin Evropian kanë të bëjnë me hulumtimin e bërë në vitin 2014.